S'po ta heki për një arsye, më vëlla, po ta heki me të nguc. Po ta thom, po ta heki me të nguc. Unë s'jam një qësi njeri ma që i bëj kështu. Se e di që s'muj me i përballu. Nëse unë e menoj që ka shfell, unë e bi n'depresion. Edhe s'du me kon më ku jem kon. Ti je ndryshe. Jo, s'jam ndryshe, jo. Ma bre Egli, pasha Zotin. Thjesht nuk e bëj dot këtë që bën ti. Që ti të stakoj trurin dhe të them unë thjesht s'do mendoj më, do t'i bëj gjërat si të më vijnë. Nuk Jo, jo s'do mendoj më. Unë i menoj do sene. Unë madje kur më del nga kontrolli dhe nuk i mendoj gjërat, atëherë bëhem. Jo, unë i menoj do sene. Unë i menoj mër do sene se njeri me menoj. Po menoj. Tani ndaje, mendon apo s'mendon? Po prit, prit, mër, jo, menoj sene çka mu më bojnë mirë. Po ka Jo, ti as ato si mund, nuk i mendon. Prit, menoj sene. Ke thënë të kundërtën. Jo, menoj, prit, mre, menoj, menoj sene, për shembull menoj pse po nihesh keq ti, ose pse po nihna keq unë. Edhe munona me gjetë, menoj, qysh me sqaru që me kon ditë mirë, qësi menime menoj. Amo, me menu, çka mundet me ndodhë, qysh mundet me ndodhë, asi sene në t'ardhmen, nuk du mi pas mo. Ose, t'shoh tu ecë, edhe me thonë, ua, që u ka ecë prej nati meje, që qysh pe bën prej nati meje lëvizjen. Jem kon n'depresion të thellë, nuk du me bo ma atë sen. Se sa herë, sa herë du me ish aty, më vjen tërqeth, thom, o mos u kthe aty ku je kon. Unë i iki qësajna, se kom përjetu s'du me kon ma aty, kom hek me shpirt. Valla veç për qëta. Edhe kur të shoh ty tu menu që ka shfell, o mu m'vjen inati për, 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 prej veti m'vjen, jo prej teje, prej veti m'vjen inati që s'po muj me, me të bo mirë. Besom, o besom, Ore, mirë jam unë. O le këtë lojë, o le këtë lojë.